Me rebalancën e ri të buxhetit për shkak të realizimit të ulur të investimeve kapitale, vjen shkurtimi i parave për hekurudha, sistemin e ujësjellësit, ujërave të zeza, korridorin 10 për zhvillimin rajonal. Nga 420 milion euro të planifikuara, me rebalancën e ri mbeten 370 milion euro për investime kapitale. Во Министерството за образование и наука има место така кратење? На Министерството за арсимит дhe шкенцес кеме një shkurtim të til. 157 milion denar të Universitetin në Natërez kanë betur atje 56-60 milion, ajo që mund të realizohet dheri në fund të vitit, pjesa tjetër vazhdon vitin arshëm. Kemi 136 milion denar për përfundimin e ndërtimit të Fakultetit të Shkencave Informatike dhe Fakultetin për Edukat Fizike. Atje bankrotoi Beton Shtyp, garancia është tërhequr dhe tërësisht është shfuqizuar tenderi dhe do të publikohet tenderi i ri. Shkurtohen edhe mjete për një shkollë për shkak të tenderit të pasuksesshëm, ndërsa 114 milion denar të planifikuara do të përdoren për një shkollë në Reçicë të vogël. Me rebalancën e ri, qeveria aktivizon edhe masë të re me të cilën nëse punëdhënësi e rrit pagën e një të punësuari për 100 euro, ai do të lirohet nga kontributet me rrjetin e tillë, përgatitur qeveria do ta subvencionojë kompaninë. Predlog zakonot kushtet në momentot predvidova se zema poslednjite. Propozim ligji parashet që të merren 3 muajt e fundit periudhë referente, përgatitur mesatare. Kjo do të thotë që pagat duhet të mbahen 3 muaj në një nivel të caktuar. Mesatarja e atyre 3 muajve dhe mbi atë rritja e lejueshme është nga 600 deri në 6000 denar. Kryeministri Zaev në lidhje me pyetjen në televizionet 21 tha se ende ka kompani që duan të keqë përdorin këtë mas, por ai paralajmëron se ka zgjidhje për këtë. Veke merkata se zburua javno. Për masën tashmë flitet publikisht dhe disa kompanitë të caktuara filluan të ulin pagat që të kenë bazë më të mirë për fillim. Ne këtë e ndjekim, mund të ndodhë që të jenë pagat mesatare nga prilli, maji dhe qershori, si shembull po e them, për shkak se shteti duhet të mbrohet. Kjo masë e qeverisë të fillojnë në 8 orë të këti viti, ndërsa do të vlej në 3 vitet arshme. Qëllimi është kompani të mbajë në vend kuadër cilësor, ndërsa me rebalancën e buxhetit për këtë masë janë planifikuar 200 milion denar për të cilat nga qeveria vlerësojnë se janë të mjaftueshme, u paralajmëruan edhe 400 milion denar për subvencionim të kontributeve dhe 183 milion denar për sistem kolektorësh dhe mbrojtje të liçenit të okrit.